Përshëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miq anëmban botës. Sot është dita e Ashuras, dita 10 e muajit Muharrem, dita kur nipi i profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, u trondit shpirtnisht, fizikisht, ku ditë në të cilën të gjithë pasuesit, muslimanët, e profetit Muhammed në këtë ditë solidarizohen me vuajtjen që përjetoi. Allahu është ka, Allahu është ka, thirrja Në atë ditë, edhe varri i profetit Muhammed u trondit. Por një ditë do të vije ku mashtruesit musliman, kur ky dhej kur ky dhej në ngjyrë verdh do të shndrohet në ngjyrë të kuqe, ai vit do të jetë viti kur nipi im do të mbytet në mënyrë më mizore, më të keqe, më të poshtrume, do të coptohet. Mirë po, ajo ditë, kjo ditë pra e Ashuras, do të jetë nga dhënim. Allahu ajdeka, thirrja Allah ja.
çan dahu ajde ka firya Allah ya Mevla firya Allah ya Mevla ha Andaj, dita e Ashuras nuk është ditë gëzimi. Dita e Ashuras nuk është ditë e ushqimit të Ashuras. Dita e Ashuras deri në mazdite është ditë, ditë e hidhrimit. Oh.
Sepse këta ishin më të mirë. Këta ishin amaneti që i dha profeti e që Zoti i tha, thuaj e kumtoju me në kuntu me vla, fehedha, hadha, alijun me vla. Që i tha Zoti, edhe këto e keni në librat e Sahil Buharis, që i keni ju në përafet e juaja.
Vetëm e vetëm që kjo sakrificë që ky mund që ka bërë nipi i profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, që ta mbuloj me gjëra tjera, me festa tjera, siç është edhe Ashurën që kemi shëndruar në fest, e dikush e agjeron, e tjera e tjera. Nuk është ky agjerimi që e bëjnë tarikatet, se tarikatet nuk e kanë agjerim, po e kanë solidarizim. Është më i rëndë, është më i dhimbshëm se sa agjerimi i Ramazanit që niftar mushën sofrat. Pra, mos i keç kuptoni, për këto kam e fol mandej. Ata kanë solidarizim për Imam Husejnin. As uji nuk e qefin gojë për dhimbtën e Imam Husejnit, sepse nuk janë gëzuar këtë ditë kërkush o Zotni, o Zoj. Në këtë dit nuk ka gëzim. Na bjerë këtë fenë, sepse idhujt i kanë plot në mërenda në qave, për ja prish interesin e kësaj dunion, sepse aty kanë arë me qindra mija dirhem kanë dhe njerëzit, ju kanë lutë idhujve, ka qenë qender trektare si që është edhe sot, që është nuk ka metë kur gjo prej qabës një ruhanijet, nuk ka metë një knatësi shpirtnore sot me shku qabën, e kundër ta e kësaj, shkojnë fotografonë, nat ndërtesat e që i kanë ndërtu jahudit, fotografon selfie të e këqyr qabën poshtë si kutia e qibritit, edhe me këto mburën që janë fotografu në ndërtesën e madhe të jahudive që i kanë ndërtu. Allah ya Mawla.
Huh?